Gazetari dhe analisti i njohur Halil Matoshi ka reaguar pas lajmit për njojën e Kosovës nga Sudani, duke vlerësuar këtë zhvillim si dëshmi e suksesit diplomatik të presidentes Vjosa Osmani, kur ajo sipas tij vepron jashtë ndikimit të kryeministrit Albin Kurti. Matoshi shkruan se presidenti Osmani arrin të përmbushë rolin e saj kushtetues dhe të sjellë rezultate konkrete për vendin, ku çlirohet nga diktati i Albin Kurtit dhe nga, siç i quan ai, fantazit egocentrike, anti-amerikane dhe ideologjit nacionale romantike të kryeministrit. Presidentja Vjosa Osmani ashiqare funksionon në rolin e saj kushtetues, kur mbërrin me u çliru nga diktati i Albin Kurtit, kur çdoja presidente çlirohet nga Kurti në fantazma e tina dhe fantazit egocentrike, antikapitaliste e anti-amerikane dhe nga ideologjizmat nacionale romantike e manekenizmi e demagogjia populiste e tij, që vendin e ka pllakos në izolim diplomatik e lëvizje mbi jetese ekonomike, presidentja ja del me mbri rezultate kulmore diplomatike për adeon e kosovarëve në një botë në lëvizje permanente e të ndryshme. Shprehet analisti. Më tej, gazetari përmend edhe rolin e ish ministrit i jashtëm Begjet Pacolli, duke thënë se njoja nga Kenia ishte një arritje që theu barrierat e krijuara nga politikat e njëanshme të Kurtit dhe se një qasje më e balancuar dhe partnerëve ndërkombëtar po sill fryte të prekshme për shtetin e Kosovës. Njoja e para do kohëve e Kenias si fryti drejt për drejt i një zotnie shumë të bullizuar. Begjet Pacolli, nga partitokracia e Kurtit dhe disa zyrtarëve e militantëve të pafetyrë të vetëvendosjes, duke qenë e përfshime edhe presidentja Vjosa Osmani, sikur e theu barrierën e krijuar nga veprimet e njëanshme dhe politikat dogmatike e të pakryer të kryeministrit Kurti dhe njoja e sotshme nga Sudani gjatë forumit diplomatik të Antalyas, vjen si rezultati i empatisë dhe rikthimit shumë të zorshëm të aleatëve, SBA-s dhe Turqisë në krah të Kosovës. Një lëvdat për presidenten Vjosa Osmani dhe një inkurajim ri në anën e shtetit të Kosovës, sa më larg apetiteve predatore të Kurtit për pushtet personal, po vjen një epokë më e ndritun për adeon ton, shtetin e përjetshëm kosovar.